dhe një herë. Çështjet mund të hapen zoti. Pa mbull, unë them që mund të hapen. Rruga e kombit qoftë 20 janari, Gërdeci, puna është që a do të jepet fund pandëshkueshmërisë së zyrtarëve të lartë. Po, po u hapën është një hap i parë. Se s'janë hapur fare, janë mbyllur, për shembull 20 janari është mbyllur me ca persona fare të parëndësishëm. Parëndësishëm. Do ata që trokin këmbën. Dhe gjithë diskutimi që është bërë është që kanë ngelur pa u sqaruar se kush ke pistoleta që gjujti mbi njërin prej tyre, ai Lezhiani. Pra është absurde që të trajtërohet problemi kështu. Dhe problemi quhet i mbyllur pse se është marrë një vendim. Por nuk ka ajo ngjarje, nuk ka qenë se dikush gaboi. Dhe trojti këmbë. Ajo ngjarje për mua, aq sa marr vesh nga këto punë, ka qenë fare programuar. Duheshin vrarë disa njerëz për të treguar, për të dhënë një mesazh. Pra, dhe nga këto provat e fundit që donin, tamam ishte kjo, që ishte përgatitur vrasja atyre dhe po pritesh momenti. Unë kam qenë në bulevard, aty, ku vran njeri mbrapa shpinës time e 2 metra. Dhe e pash që këto ngjarje ndodhën atëherë kur protesta kishte mbaruar. Bile u ngutën për t'i bërë vrasje se do t'i ngelësh programi i pasbatuar. Që në atë protest, me që nëse ishte thënë që për Partia Socialiste dhe kishte tegër protestën, ishte programuar që të bëheshin të vrasje. Pra, a i gjyqë është për falco, ka qenë fare falco. Ka qenë për të mbyllur problemi me dënimin e dy vetëve. Është mediat e mjaftë e rëndësishme që të hetohet dhe të zbardhet. Sigurisht është shumë e rëndësishme. Është e rëndësishme për të treguar që në këtë vend drejtësia ka filluar të funksionojë. Për t'i dhënë peshë punës së prokurorisë së re, gjykatave të reja, për të treguar që ky sistem i drejtësisë. Besoni realisht zoti Klosi? Unë besoj. Jam optimist në parim dhe them koha do ta bëj të vetën.